Pavarësisht moshës së saj të shtyrë, Charlotte Miller gjithmonë ndihmonte vajzën e saj në çdo mënyrë që mundte. Nga ana tjetër, Rebecca ishte mësuar me faktin se gjithmonë kishte dikë që do të kujdesej për të. Ajo shpesh merrte para hua nga nëna e saj, e cila i ruante për ditë të vështira. Çdo herë Rebecca gjente arsye për të justifikuar shpenzimet e saj të tepërta. "Mami, duhet të paguaj qiran dhe Kevin ka filluar shkollën," thoshte ajo. "Po, e di e dashur, mos u shqetëso për mua, unë mund të përballoj të të ndihmoj ty dhe nipin tim," përgjigjej gjithmonë Charlotte. Thellë-thellë e moshuara e kuptoi se shpenzimet e së bijës i kalonin dukshëm të ardhurat, çka do të thoshte se nuk do të kishte kurrë asnjë kursim. Por ajo nuk donte të akuzonte Rebekën për mosveprim. Për më tepër, ajo e vlerësonte familjen më shumë se çdo pasuri materiale. E vetmja gjë për të cilën Charlotte mund të kritikonte vajzën e saj ishte mungesa e vëmendjes dhe indiferenca e hapur ndaj fatit të të afërmve të saj. Sa herë që Rebecca kishte nevojë për ndihmë, ajo gjente gjithmonë kohë për të vizituar nënën e saj. Megjithatë, sapo të mbaronin paratë e nënës së saj, vajza e neglizhuar do të zhdukej për disa ditë apo edhe javë. Shtëpia e zonjës Miller, megjithse duke e qëndrueshme, kishte nevojë për riparime si brenda ashtu dhe jashtë. Për shkak të moshës së saj, ajo nuk mund të mbante më ndërtesën në gjendjen e duhur dhe duhet të toleronte çatin që pikonte dhe çarjet në mure sa herë që binte shi. Shtëpia e zonjës Miller do të mbushej me zhurma të ujë që pikonin dhe asaj duhet të vendoste kontenier dhe legena të ndryshëm për të mbledhur atë. Ishte kaq keq për rreth 2 vjet tashmë. Natyrisht zonja Miller u përpoq të kursente disa para për të riparuar çatin. Por sa herë që kishte rreth 1000 dollar në dorë, Rebecca shfaqe dhe i merrte paratë me ndonjë pretendim. Jo, ajo nuk i mori paratë fjalë për fjalë. Ajo huazoi atë duke dalë gjithmonë me ndonjë arsye të papesueshme. "Mos u shqetëso, mami, do t'i marrim paratë disi, sapo të gjej një punë të re, gjithçka do të jetë shumë mirë," thoshte Rebecca. Në realitet, situata me çatin mbeti e pandryshuar dhe në fakt përkeqësohej me çdo ditë shiu, gjë që i shkaktonte një shqetësim të madh të moshuarës. Donjëherë Charlotte Miller lodhej duke u mbyllur brenda katër mureve dhe dilte jashtë për të ulur në një sol dhe për të marrë diell. Në momente të tilla, fshinjë i saj, i cili mezi kualifikohej si shoqja e saj për shkak të diferencës së madhe në moshë, do t'i afrohej dhe në mënyrë të pashpakshme. Priscilla Gomez i pëlqente përhapja e thashethemeve dhe bisedat e saj ishin të përqendruara gjithmonë rreth kritikave të të afërmve që i tregonin pak vëmendje. "Do ta shihni, ata do të marrin shtëpinë herë ta vonë dhe do të dërgojnë në një shtëpi pleqsh. Kjo është ajo që fëmijët bëjnë gjithmonë kur kujdesi për prindërit e tyre bëhet një barr," argumentoi ajo. Charlotte shikoi fshinjën e saj me skepticizëm. "Hajde, po e tepron, Rebecca ime nuk është e tillë dhe nipi im Kevin kujdeset vërtet për mua." "Po e drejtë, keni menduar ndonjëherë pse nipi juaj u bë befas kaq i dashur? Ai do shtëpinë tënde. Mbaj mend fjalët e mia, mikja ime," u përgjigj Priscilla. Charlotte mendoi për të. Fjalët të shoqes së saj kishin pa kuptim, por gruaja nuk donte ta pranonte. Në fund të fundit, Kevin nuk i kërkoi kurrë gjyshes së tij para. Ndonjëherë ai blinte dhe sende ushqimore me paratë e tij. Por sa i përket vajzës së saj, Charlotte nuk mund të ishte aq e sigurt. Rebecca ishte mishi dhe gjaku i saj dhe për këtë arsye zonja Miller hezitoi të gjykonte mbi të. Megjithatë, kërkesat e së bijes u bën gjithnjë më të rënda. Donjëherë Rebecca madje përlodhte nënën e saj duke i marr paratë e fundit. Por askush nuk përmendi më as çatin që pikon. Shëndeti të moshuarës po përkeqësohej me shpejtësi dhe për shkak të kërkesave të së bijes, ajo nuk mund të përballonte trajtimin mjekësor në një nga resortet e vendit. Pikërisht në atë moment, zonja Miller filloi të mendonte për të ardhmen e saj. Ajo nuk mund të vazhdonte të jetonte kështu. Ishte padurueshme të shikoje Rebekën duke hequr burimet e saj të fundit me një buzëqeshje të pandryshueshme. "Jo, nuk mund të vazhdoj kështu," mendoi zonja Miller me lotë në sy. Vendimi i saj i parë ishte të shkurtonte shpenzimet e Rebekës. Vajza e saj nuk kishte më as punë, duke pretenduar se nuk mund të gjente një pozicion të denjë. Reagimi i Rebekës ndaj këtij vendimi ishte mjaft i stuhishëm. "Mami, kam shumë nevojë për mbështetjen tënde tani. Ti e di që kam vështirësi për të gjetur një punë, por kam qenë në disa intervista dhe tani jam duke pritur për vendimin e tyre," tha ajo. Por Charlotte ishte e përgatitur për një përgjigje të tillë dhe arriti të përballonte presionin e së bijes. "Jo, e dashura ime, nuk kam para për të të dhënë tani.
Më duhet të kujdesem për shtëpinë dhe pas kësaj, mund të planifikoj të marr një trajtim në një nga resortet në Miami, u përgjigj gruaja e vjetër. Në atë moment, sikur Rebecca të ishte zëvendësuar me dikë tjetër. Fytyra e saj u kthye në ngjyrë të kuqe dhe një shkëlqim i ethshëm u shfaq në sytë e saj. Ishte një nga rastet e ralla në jetën e saj që nëna i qëndroi përballë. Më parë Rebecca i menaxhonte paratë nënës së saj si të donte. Por tani gjithçka kishte ndryshuar dhe kjo i bëri gjërat shumë më keq për të. Fatkesisht, kishte një anë tjetër të saj, e cila e bëri që Rebecca praktikisht të ndalonte vizitat me nënën e saj. Ajo i vizitonte atë vetëm për hir të parave, dhe tani thjesht nuk kishte asnjë arsye për të kthyer në shtëpinë e nënës së saj. Kështu nipi i saj Kevin u bë mbështetja e vetme në jetën e zonjës Miller. A i vinte gjithmonë për ta vizituar atë më një herë pas orëve të universitetit, duke u përpjekur të ndihmonte gjyshin e tij nëpër shtëpi. A i pastronte dyshemet, bënte pazare për sende ushqimore dhe kujdesej për lëndinën. Ti e nipi më i mirë, çfarë do të bëja pa ty? Do të thoshte me butësi në zërin e saj zonja Miller. Hajde gjyshe, mos e thuaj këtë, unë jam nipi yt në fund të fundit. Nëse nuk të ndihmoj, atëherë kush do të ndihmoj? U përgjigj Kevin duke u ndier i kënaqur. Ndërkohë Rebecca nuk ishte ndërmend të dorëzoje lehtë. Siç e kishte parashikuar Priscilla, fshinja, ajo ngriti temën në një shtëpi e pleqsh. Zonja Miller ishte me lot në sy. Jo, nuk jam gati të largohem nga shtëpia ime, dashur. Këtu kam jetuar disa nga vitet më të mira të jetës ime dhe nuk kam nevojë të kaloj ditët e mia të mbetura në një shtëpi të moshuarve, tha Charlotte, duke luftuar për të mbajtur emocionet e saj. Rebecca buzëqeshi, por nuk u dorëhosh nga pozicioni i saj. Ajo e dinte se herët avon do të arrinte ta bindte të nënën e saj, e cila kishte nevojë për ndihmën e të tjerëve gjithnjë më shpesh. Priscilla kishte të drejtë. Ajo e pa më një herë. Me sa duket, të gjithë fëmijët janë njësoj. Në një moment gjithçka që ata mendojnë është të fusin duart në shtëpinë e prindërve të tyre, mendoi me trishtim Charlotte. Në kërkim të një zgjidhjeje, e moshuara shqyrtoi skenar të ndryshëm dhe më në fund u vendos në një që i dukej më premtues. Megjithatë, për t'ia dalë mban, ajo kishte nevojë për ndihmën e një avokati, të cilit i duhej të kërkonte të vinte në shtëpinë e saj. As Kevin dhe as Rebecca nuk dinin asgjë për të, gjë që ishte padyshim në avantazhin e zonjës Miller. Siç pritej, vajza e saj vazhdoi të këmbgulte për transferimin e Charlotte në një shtëpi pleqsh. Pasi ajo kishte gjetur tashmë blerës për shtëpinë e nënës së saj, të shpresonte t'i trajtonte të gjitha në një mënyrë që askush nuk do ta merrte vesh. Dhe kur ata do të zbulonin përfundimisht, do të ishte tepër vonë për të bërë diçka. Një ditë Rebecca thirri taksin për ta çuar nënën e saj në shtëpinë e të moshuarve. Nga zakoni ajo hapi derën me çelsin e saj, hyri në shtëpi dhe u drejtua për në dhomën e nënës. Për habin e madhe të Rebeccas, nëna e saj nuk ishte aty. Ajo kontrolloi dollapin dhe pa që ishte bosh. Duke u përpjekur të mbante në kontroll emocionet, Rebecca filloi të shkonte nga dhoma në dhomë. Dhe gjithçka që gjeti në secilën prej tyre ishte zhgënjim i hidhur. Në shtëpi nuk ishte njeri dhe vetëm kur pam nga afër, vuri re një shënim në tavolinën e kafes në dhomën e ndenjes. Rebecca e mori atë dhe përpakira ato fikët pasi e lexoi. Ishte një shënim drejtuar vajzës së saj. Charlotte foli për largimin në bregdetin e Atlantikut, për të rikuperuar dhe për të rizbuluar shijen e jetës. E moshuara gjithashtu kërkoi me vendosmëri që Rebecca të mos e kërkonte, pasi ajo ja kishte lënë trashëgimi shtëpinë nipit të saj Kevinit. Në ballin e Rebeccës u krijuan rrudha dhe buzët e saj filluan të dridheshin pabesisht, duke rilexuar shënimin pa pushim, ajo nuk mund ta besonte që nëna e saj e kishte lënë pa trashëgimi. Si është e mundur kjo? Unë jam vajza e saj e vetme, ju desh Rebeccës rreth një javë për të kuptuar se çfarë kishte ndodhur në të vërtetë. Pas e gjeti vete në fund të pusit, ajo kuptoj se gjatë gjithë kësaj kohë, ajo kishte e grabitur nënën e saj në mënyrën më të tmerrshme. Në vend që ta ndihmonte me riparimet e shtëpisë dhe drejtimin mjekësor, dërsa pushonte në bregun e Atlantikut, Charlotte Miller shijonte lindjen dhe perëndimin e diellit, duke dëgjuar zhurmën e valëve dhe duke marr frymë në ajrin e kripur të oqeanit. Ajo ndihej vërtet e lumtur, edhe pse e dinte se pushimet e saj nuk do të zgjasnin përgjithmonë. Gruaja e dinte se lënia e shtëpisë Kevinit ishte zgjedhja e duhur, ndërsa vajza e saj synonte ta shiste, Kevin do ta rinovonte dhe do të jetonte atje me familjen e tij të ardhshme, dhe kjo
do të thoshte se pema familjare Miller nuk do të ndërprite dhe do të vazhdonte të rritej. Duke mos pushuar kurrë së falendëruar i gjyshin e tij, Kevin i përmbushi të gjitha premtimet e tij dhe e mbajti shtëpinë. Por më tepër, kur zonja Miller u kthye nga udhëtimi i saj, ai siguroi bujarisht strehim, duke i kushtuar nja dy dhoma në shtëpi për përdorimin e saj. Tani, një jetë krejtësisht ndryshe kishte filluar për Charlotte. Mëngjesi i saj filloi me mëngjesin e përbashkët me Kevin dhe të fejuarën e tij Camille. Duke parë çiftin e ri, zonja Miller buzë qeshi dhe nuk pushonte së foluri se si donte të ishte një stërgjyshe. Është e vështirë të thuhet se kur do të bëhej mundur saktësisht kjo, por duke gjykuar nga shikimet dinake që shkëmbenin Kevin dhe Camille, planet e tyre për të ardhme përfshini si prioritet kryesor lindjen e një fëmije.